Abuzimi me çmimet është një fenomen i njohur që shoqëron periudhat e pazakonta, si kjo me të cilën po përballemi për shkak të koronavirusit. Tregu i frutave dhe i perimeve në qytetin bregdetar është një dëshmi e situatës së krijuar. Çmimet e produkteve që rekomandohen të përdoren gjatë këtyre ditëve janë rritur ndjeshëm. Konsumatorët e cilësojnë si shqetësues këtë fakt. Në mënyrë të veçantë, pensionistët, të cilët kanë të ardhurat të ulta mujore. Çmimet e agrumeve kryesojnë listën, pasi sipas bluzave të bardha, ndihmojnë në rritjen e imunitetit sepse përmbajnë vitamin C. Konkretisht, 1 kg limona tregtohen me 250 deri në 400 lek. Sipas qytetarëve, ky anormalitet tregon mungesën e funksionimit të institucioneve shtetërore. 1 kg limon 2 kokra 5 lek. Mos i merr, mos i merr. Por do që kanë ngritur gjithë. Ngritur gjithë. Ne jemi pensionistë. Ne si përpallojnë do këto gjëra. Dakord? Kem punuar një jetë të tërë. I kanë ngritur. Kanë ngritur, ja, spinaqin e mora 2500 një vend, 1500 një vend. Kjo katastrofa më e madhe që i bën këti populli. Një anë tërmeti, tjetër anë viroza, tjetër anë këto tregtar që s'ka shtet që ti kërkoj kun logori. Nga ana tjetër, tregtarët pretendojnë se problemi krijohet nga pikat e shumicës, por një herësh edhe nga vështirësia e krijuar nga bllokimi i qarkullimit të automjeteve. Po ka ndodhur edhe kjo që s'ka daluan makinat, nuk kanë frenzim, nuk mund të lëvizin makinat. Edhe s'ka frenzim për dalin do kjo lloj gjëja. Ndërkohë, grupet e task force-s së drejtorisë së përgjithshme të tatimeve kanë deklaruar se kanë nisur kontrollet në terren, por deri tani në tregun agrobujqësor të Durrësit rezultatet konkrete mungojnë.